Vëdha i madh ju njofton se sonte të nominuarit do të kenë një mbrëmje të veçantë në Obor. Darka do të jetë e përgatitur me shumë kujdes nga restoranti Hija e Maleve në Jezerç të Ferizajit. Përgatituni, Darka ju pret, pyetjet i lexojmë në kurtini. Cili banor mendon se po e luan lojën me të pestë dhe pse? Nuk e shoh hala kur kanë të lujt qatë shumë. Loja e pestë është e Albës. Unë japo milionin tim që disa persona këtu sa po e dëshmuan që funksionojnë të programuar këtu. Kanë në dinë se këtu do në shfridzu vëmendjen, momenti. Këtu asnjë karakter nuk është i keq, asnjë shpirt nuk është i keq, janë thjesht njerëz që mundohen të luftojnë. A bëjnë gabime, as bëjnë gabime është muhabet tjetër. Une nuk muj me u shprejnë që term që është të e bo Alba lojën e fliqt, po thjesht muj me thonë që nështë e dëmë vëmendjen e gjdo debate. Jo shtiror. Kush në këtë tavolinë është më i rritur në moshë, por më i papjekur në sjellje? Kisha me thonë Najiri. Veprimet që i bën ndaj banorëve duke shumë e papjekne, duke shumë beb. Cili është personi me të cilin nuk e sheh veten shok jashtë nga shtëpia Big Brother VIP Kosova? Unë besoj që një javë është shumë pak për me vlerësu dikon edhe me dita mundesh, as mundesh me pa mandej. Shok për mua do të thonë shoqëni. Shoqëni për mua është fjalë shumë e madhe, e duhet kohë, duhen vepra, duhen dëshmime për me i besu një njëri me vlerësu si shok. Cili banor mashtron publikun sipas mendimit tënd? Besoj që publiku është ai që e sheh më së miri lojën e gjithë secilit prej neve. Unë e A japa mendoni ju që dikush e mashtron fakte. publikun këtu? Po, Kush? tentonin në fakt. Kush? Disa. E po, Po je pa e emrin, mos ju përgjigje e pa emrin. Cili Ti, Sasa, kushtrimi, Edi. Okej. Për disa gjëra. Nuk është inteligjenca tamam për manipulimi krejt. Nuk e di. Publiku e di. Toni, sepse këtë floka ka qurele është vetëm për ti? Shumë egoist, po. Që është Edi. Çfarë aspekti, në çfarë mënyre? Në krejt aspektet. Unë besoj që egoja alo nuk ka dalë. Mirë. Ka dalë egoja. Djala akoma nuk që ke zgjuar, pas ke perdën. Po, mund të thonë që je ti. Cili banor e sheh si më të dobtin dhe pse? Geti, nuk e ka lojën, nuk është i dopt, po është thjesht Në komfort jashtë zonë. lojës. Për mu, s'ka litor dot, se cili ka lojën e vetë. Kush ka krijuar misi të rrem brenda shtëpisë? Alben me tendencë që ju ka afru Benites edhe konë shoqni fake. Po, unë s'kam thënë të njërë që kam shoqe. Sa për shoqe s'kena thonë kur që Po. jena shoqe, thjesht që Të kom dyja kemi reflektu, thënë. kom reflektu po. Unë ju ka pyetë të dyja, ju keni thonë po. Big Brother është shumë problem me kriju shoqni reale, se cili jena konkurenta. Kush është më i dobti në argumente, por më i zhurmshmi në debate? Lëndrimi. Për keq. Lëndrin e lënë mendoj. Cili banor e ka mbi vlerësuar veten më shumë se ç'duhet? Është Toni, sepse kur Toni futen gropa vetëm, I save himself, alright? Kur unë futen gropa, unë nuk futen gropa, po kur unë futen gropa, Toni është spektator.